Televizionistë të dashur, përshëndetje dhe mirë se po takohemi në edhe një tjetër takim tonin të përbashkët në gjurmët këtu në Radio Televizionin Alpse, televizioni i parë dhe i vetëm shqiptar në Skandinavi. Ndërkohë që përshëndetit për zemër të përgjithë miqtanë të cilët në Republikën e Kosovës dhe në qytetin e Rauvecit dhe komunën e Rauvecit janë bashkë me ne nëpërmjet platformës kabllore. Ndërkohë jemi të përfshir apo jo transmetohemi edhe në kanalin ton zyrtar në YouTube RTV Alpse Official dhe RTV Alpse faqe zyrtare e Facebookut. Faleminderit që jeni bashkë me ne dhe pa humbur kohë do të vazhdojmë me mysafyrin tim dhe profilin e të cilit do e shohim dhe do njihemi më përsa afërmi, ndërkohë që pa haruar për t'ju kujtuar që vazhdojmë me portrete të kandidatëve për të parin e komunës, po edhe për asamblen komunale të zgjedhjeve, këto të cilat të mbahen në Republikën e Kosovës me 17 tetor, ku çdo komunë ka atë luksin, hajde të themi, për të zgjedhur më të mirin që ata mendojnë se është, i cili do i përfaqësoj ata në mandatin e arshëm 4 vjeçar. Ndërkohë është me mua këtu në studio juristi i diplomuar zotri Munib Durguti, me cilin do të flasim dhe pak a shumë përveç të njihemi me profilin e tij, po ashtu edhe me atë platformën e tij personale si kandidat i arshëm i asamblesë komunale. Ai vjen nga radhët e lëvizjes së vetëvendosjes. Munib, jam shumë i nderuar që të kam në emision, faleminderit që je pjesë e. Faleminderit për ftesën, ndihem shumë i nderuar që jam pjesë e misionit juaj. Kemi shumë tema për t'i trajtuar dhe për atë të themi platformën apo skenarin, tëndin personal me të cilën ti do të paraqitesh apo jo për miqt e Radio Televizionit Alpse dhe për bashkë qytetarët tanë. Mirë po, para se të shkojmë tek temat më të rënda, një profil të shkurtër, kur është biografia juaj dhe vetë përvoja politike, sepse ti ke gëzuar disa postet vendimarse ose menageriale të themi, ish drejtori i QKMF-s e shumë pun të tjera. Sa t'ju korrigjoj, kom qenë drejtor për shëndetësi dhe mirëqenie sociale në QKMF, okay. Thënë jo, po për mirëqenie sociale. Faleminderit, unë jam Munib Durguti, mire prezentove. Jam i lindur në Prizren, jetoj në Rauvec. Fakultetin juridik në Universitetin e Prishtinës e kam përfunduar vitin 2007, më pas kom vazhdu me studimet master në kolegjin AB në drejtimin penalo juridik. Në kuadrët institucioneve komunale fillova me projektin e sponsoruar nga Komisioni Evropian, komuna jon ka qenë përfituese në bashkëpunim me komunën e Suarekës, është emituar projekti me është emërtuar si shtigjet e verës. Komuna ka përfituar aty mjaft shumë në sektorin e agrokulturës edhe është sinuar që ky të jetë fillimi i një bashkëpunimi për zhvillimin e këtij sektori. Më pas fillova me praktik në gjykatën themelore në Rauvec për një vjet. Po ashtu më është mundsu që të kem qasje në një program të sponsoruar nga USAID-i dhe Instituti Gjyqësor i Kosovës në drejtimin përmbarues. I kam ndjek diku rreth 9 sesione dhe kam marrë një certifikat shumë të vlefshme në fushën e përmbarimit, meqense edhe në gjykatë pjesën më të madhe të praktikës përveç përcjelljes së seancave gjyqësore në drejtimin civil penal, i kam përcjell edhe në fushën e përmbarimit gjyqësor. Më pastaj duke qenë pjesë e politikës në Partinë e Drejtësisë atëherë, kom qenë pjesë e koalicionit dhe kom bajt postin drejtor për shëndetësi dhe mirëqenie sociale për 4 vjet. Me një përkushtim të madh jam qas asaj fushë, nga se është shumë e ndihshme kur kemi parasysh që ende nuk kemi ligjin për sigurime shëndetësore. Anën tjetër, mirëqenia sociale po ashtu ka qenë një sfidë pa parë, nga se të thyrë dhe të dalur për i lufte, kemi për cilë me veti shumë raste sociale, po ashtu përkushtimi ka qenë jashtëzakonisht i madh në ndimes, në ndim momentale të populatës, pastaj në zhvillimin e shumë projekteve
me karakter social, me qenë se jemi këtu në këtë fush. Një prej tyne ka qenë inicimi për ndërtimin e baneseve sociale në komunën tonë, nga se nuk ka pas fare banese sociale. Ky ka qenë rekomandimi i Komisionit Evropian për një mundësi të qasjes në fonde që Komisioni Evropian i vënë në dispozicion komunave dhe ministrisë për një bashkëpunim të mundshëm. Me insistimin tim, komuna ka ndërtu një qendër të banimit social. Në fund të mandatit, unë besoj që ajo diku rreth 95% punimeve kanë përfundu, dërsa qeveria aktuale për 4 vjet nuk e përmbylli këtë proces. Ky vazhdon të jetë një shqetësim për mbar opinionin edhe për ne si kandidatë, se si projekte tila kapitale me karakter social nuk përmbyllen brenda afateve ligjore. Ne mund të kuptojmë që në disa rrethana mund të ketë munges të mjeteve, mirë po 4 vjetë janë shumë për një projekt që është dashtë të përmbyllet tash e sa vjetë. Në anën tjetër e dim që kemi shumë kërkesa për banim social, kemi shumë të pastre. Gjendja cilën e përshkruva nuk është aq e mirë dhe ne duhet fillojmë sa më parë. Në rast se u zgjidhëm si asamblisë, ky do të jetë fokusi i parë dhe kryesor që sa më parë kjo banesë sociale të vëhet në dispozicion të atyre që kanë nevojë. Në shëndetësi, si aty shumë pak fola, po ashtu ka qenë një përkushtim shumë i madh. Kom qenë i përkushtuar në zbatimin e konceptit mjekësisë familjare, nga se kom pa që në komunën tonë mjekësia familjare fare pak nuk e zbatu. Ajo që kemi bo si e para e punës ka qenë ngritja e kapaciteteve profesionale në përmjet dhënjes specializimit. Dhe më thëmë, për 4 vjetë unë si drejtor i kom da non specializime. 5 ka qenë të nivelit shëndetësisë sekundare dhe 4 në mjekësi familjare. Me qëllim që ti mësohet se cili qytetar që në një të arme ta ketë mjeku në vetë familjar, ashtu si thot ligji dhe ashtu si është rekomandimi organizatës botërore shëndetësisë në këtë njërë, se cili pacient do t'jetë shumë i sigurt, nga se do t'a ketë një mjek që e din pashyrën historike të smundjes së tij, dhe nga bimet në dhënjën e diagnozës këtë rast janë shumë të vogla. Po ashtu e kom zhvillu një projekt shumë kapital në shëndetësi, ndërtimin e qendrës dializës në komunën tonë. Kujtoj se ky është projekti i pari i nivelit sekundar shëndetësor. Unë i falendroj gjitha ta që kam ndihmu, e falendroj i shkryetarin VAP-in, nga se ka qenë shumë i përkushtuar. Falendroj ish ministrat, Agani, ministri Nimet Ramani, Uran Ismaili, cilat nuk kanë hezitu dhe kanë qenë pranishëm gjatë dërtimit të kësaj qendrës dializës. Në fund mandatit, ajo që është, besoj, është interesante publikun edhe për juve, ne e përruhëm atë qendër, ka qenë ministri Ismaili aty, dhe nuk kemi mujtë me funksionalizu për shkak të një kërkesi teknike, pa pranë kërku nga shërbimi spitalur, që ne të kemi një generator automatik, një që pacient të mos rezikohen dhe të mos ndalet rryma në sektorin e dializës. Në fillim të mandati, qeveria aktuale e bleu, nga se kemi damjet për atë dhe për 4 vjet asë një levizje konkrete në këtë drejtim. Unë kuptoj që mund të ketë ndryshure thana, nga se kur ndrojë qeveria, ndrojnë edhe objektiva, ndrojnë edhe prioritete, mirë po nuk duhet politizohet me projekte tila që kanë karakter ekskluzivisht pacientin apo qytetarin e komunës tonë. Në fakt, më kujtuan shumë detaje në këtë biografi ose në këtë CV tënde të ngjeshur, me gjithë se ka qenë pak e përkushtuar, e jo e përgjysmuar, po e rumbullaksuar, e zipuar, sepse kemi edhe shumë gjërat e tjera për t'i prekur. Nga që luftoj me minutat dhe dua pak bashkëqytetarët tanë t'i njoftojmë më në detaje në atë pritshmërin se duhet ty me ta besu votën, pyetja ime në vazhdim është kjo. Pse pikërisht vendoset që levizjes vetë vendosje t'i bashkangjiteni dhe t'i jepni kontributin t'u?
Mendoj që ka koha që rinia të ketë qasjen në institucione. Jo vetëm qasjen, por rinia duhet jetë ajo që duhet jetë basi institucione. Ne kemi pa në vazhdimësi rinin si një aset kombëtar, mirë po besoj që ka koha që kjo rini, kjo aset provohet. Nuk kemi të kënaqur as pak me gjendjen aktuale se si qeverisit, se si ndahet buxheti, se si prioritizohen projektet kapitale. Edhe në këtë drejtim, lëvizjen vetëvendosjen e kom pasi një si një organizatë politike shumë dinamike, shumë premtuese. Dhe ju them drejtën për këtë një muaj sa jam pjesë e lëvizjes, unë nuk jam as pak ishgënjuar, ka se i te kalon pritjet e mija si një politikan jashtë dhe tash që jam aktualisht në brenda. Nëse shikojmë programin e vetëvendosjes, është një program shumë premtuos, është një program më ndryshe, është një program që del nga konsulta me komunitetin, si në fushën e shëndetësisë, si në fushën e mirëqenies sociale, në shërbime publike, në bujqësi e kështu me radhë. Arsimi sidomos trajtohet me një analizë të gjendjes reale dhe me një kërkesë nevojës për inkorporimin e metodave më bashkohore të cilat besoj që i meritojnë fëmijët tanë në një darnë. Po ashtu, duke qenë antari lëvizjes vetëvendosjes, besoj që nuk do të mungoj asaj jo për kraje nga qendër, me qenë se besoj që qeveria asnjëherë nuk bën dallim, është një parti politike në lokalitet apo nuk është, mirë po, ne kemi një kandidat për kryetari cili janë shtë aktualisht deputet, edhe kjo e bon diferencën. Më besoj që e bon diferencën, nga se lidhjet aktuale që i ka me strukturën politike, me ministra, me deputet, do të në mësojnë që në ratë parë dalim prej burgjeve që janë akumulu padrejtësisht, konsideroj shumë padrejtësisht, nga se komuna e tinë para prakisht mundësit e veta, dhe është papërgjësi totale që një komunë të silët, si kur ta ketë një budget të të zemë komunës, Lozanës në Zvicër, apo kuptonë, në më thonë hapen punë, pa u analizinu në kostë bugjetore dhe në këtë formë, se cili prej neve duhet merë përgjësi dhe të mendoj mirë se qka duhet bëjnë në talë. Ju e përmendët në fakt pak qaste më herët që as pak nuk jeni të knaqër me qeverin aktuale, apo jo në nivelin lokal kuptohet, edhe pyetja ime është kjo, kanë punuar pak, kanë punuar shumë po keq, apo nuk kanë punuar hiq fare, si pas jush? Unë realisht nuk e shoh punën që është bën i bonë. Edhe për mua gjithmonë është, duke qenë jurist, unë e shoh ligjin për financa publike, i cili rekomandon ekskluzivisht që komunat duhet zhvillojnë projekte trivjeqare. Unë nuk e shoh këtë mandat cila pun ka fillu dhe ka përfundu. Ne mund të hapim 20 punë, ne mund të hapim 30 punë, mirë po mund të jemi të papërgjeqëm që këto punë mos përfundojnë asë njerë. Kjo është gjendja aktuale në komunën tonë. Dhe këtu jam shumë kritik. Në pjesën e biografisë nuk e shpallohet se që jem asamblejist komunal në përfundim të këti mandati. Dhe për 4 vjetë këmë qenë zë i fuqishëm i qytetarve, duke i përcjell shqetësimet nga tereni, jo nga zhyrja, do më thonë, nga tereni, duke i konsultua ata për projekte që janë përfundu. A janë konsultua ata para prakisht për fillimin e ati projekte, a janë inkorporua ato kërkeset komunitet në një projekt sektuar dhe këtu po darë shumë ishke njërë. Pa, dhe kërë përmendë terenin, kush janë shqecimet e bashkëtetarve tanë? Po shqecimet janë cilësia, cilësia mbetë si një shqecim shumë i madhë. Më thonë, nëse i trajtojmë projekte që janë bonë në zhërimin e apsirave publiki apo në gjelbrime, ne jemi dëshmitar të asaj që për 4 vjetë kemi pa që fidanet vazhdimisht ndrojnë. Unë besoj që një fidan është i gjallë edhe pojtësi jashtu e thotë. Në më thonë ajo duhet kjetë një mirë mbajtje. Nëse kemi një zonë në qytet të cilën e kemi destinu për park, ne din që ajo lypujtje, lypë mbikqyrjet vazhdoshme. Pra po bëhet një projekt kapital për mbjellje, edhe ajo, në më thëmë vetëm fillimin e saj e ka atë formën si duhet, dhe në vonë jemi në një situatë që duhet, arim bjellin të sërish fidanin, ljudin, e kështu mëra. Projekte tila kërkojnë mirë mbajtje,
përveç mirëmbajtjes, kërkojnë kompanit specializuar. Në kjo është problem. Nuk mundet se cili me bo mbjellje nëse nuk e ka para prakisht një certifikat apo një përvoj që është marrë në të fush. Edhe duhet logaritit koste e mirë. Nëse e bojmë një mbjellje, një pjullzim për shembol, ne pushojmë që partit politike të ashtë podalin me projekte, do të pjullzojmë pjesën rurale. Si cilin, të më thonë, pranë komunale që është e përstaqme për një gjëtë tjilë, një po nuk pëshojmë që do të mirë pajmë. Të më thonë, nëse bëjmë një projekt, a i duhet këtë pakten një jetë gjatësi dhe të keqare. Tani po shkojmë tek ajo edhe për çfarë jemi realisht ne bashk. Të themi platforma juaj personale si antar i arshëm i kuvendit komunal, bazohet në sa shtydhë, kush do tjetë fokusi dhe do të vazhdoni, tek mirëqenje e bashkëqytetarit të qëndronit fokusuar tek shëndetësia, apo edhe fushat e tjera, nga që e thatë ke qenë zë i fuqishëm i bashkëqytetarve tanë dhe ke përfaqësuar ose ke ngritur zanin për problemet e ndryshme me cilat jemi ballafaquar. Tri prioritetet mija personale, gjithmonë kam qenë shëndetësia, mirëqenje sociale dhe ambienti. Se po zëmë shëndetësia. Shëndetësia është vërtet që kemi fillu shumë projekte. Disa janë zbatu, disa fare nuk jetë zbatu. Për shembul, dërtimi i qendrës të miksis familjare, qendrës kryesore të miksis familjare, ka qenë projektimi. Në më thonë, unë prej fillimit kom insistu që ajo gjendje në QKMF duhet ndryshohet. Ka se kemi pas 4 apo 5 objekte të vogla, objekti miksis familjare, objekti administratës, emergjensës, disa depo aty, më thonë një parcel për i 95 ari, me 4-5 objekte jo funksionale. Ideja ka qenë që kur funksionalizohet qendra e dializës, na mos kemi fare shërbimet nivelit primar në kuadrë të ati objekti, po ta destinojmë për një poliklinik të moshme. Ka se pas qendrës dializës, kanë qenë rekomandime dhe janë ende të ekspertve të institutit të shërbimi spitalor klinik universitar, që qendrës dializës do t'i duen edhe disa profile që mungojnë në kohonën të nërat par internist, nefrolog, pastaj pulmolog, urolog, e të tjerë. Edhe, do më thonë, kjo ka qenë ai plani i personal, që t'i ndajmë të shërbimet primare, mjekësin familjare, me që shka që ka nënkupton mjekësia familjare, dhe objektin ta ridestinojnë për mjekësi sekundare, nga se kemi edhe një maternitet funksional, sa do që është funksional, e kemi dhe duhet të zhvillojmë. Po ashtu po mbetem shumë i pak naqër për mënyrën si është realizu këtë projekt. Unë zhvillova procedura nga se isha në fund të mandatit me fazën e pa ndërtimeve, ku i kom lënë në rreth 250.000 euro nëse më kujtohet, projekti 2 vjeqar, një që t'jemi okej me ligjë. Projekte tila kapitali mund t'jenë kryen edhe në fazë. Edhe kanë pas edhe bugjetë, edhe planifikime, edhe projekti kryesor. Projekti kryesor nuk është realizu ashtu si duhet. Ashtu si është në projekt nuk e kemi. Parku është ashtu duket pak më ndryshë. Hapsirat e parkingjeve kanë qenë më ndryshë. Hapsira brapa që ku e ka shvizu ose bëje, besve që ju keni qenë fundor aty, ajo është trajtu me projekt dhe ka pas shëndruhet në një park. Unë kom bisetu me disa që kanë pretendime për atë pronë, nisa ishë pronarë, më të mendojzën, e kumarë lejen që aty, vetëm të mos ndërtojnë objekte, në më thonë, inerte, dhe jemi okej. Ne më bështesim drejtën e se cilit për pronë, drejtën e se cilit që është bërë pa drejtë në të kaluar, dhe gjithka ka qenë okej. Mirë, po tash kërë shojmë, është degradu në tërsi finalizimi i ati projekti, i cili është harmonizu dhe është projektu plëtsisht me standardet e organizatas botërore për shëndetësi. Jemi dëshmitar që shumë komuna vinë aty dhe marin model se si duhet të zhvillojnë objektin dhe projektin në komunën e tyre. Pastaj e kemi një emergjens të tituluar si pas me gabimisht. Niveli primar shëndetësor përfaqëson shërbime urgjente, jo emergjente. Ne kemi aty mjekun në specializimit emergjent, ne kemi nda specialist, në më thonë, e kemi mbështet atë specializim, që ta kemi një profesionist fushës emergjente,
Mirë po emergjenca si pas ligjit u takon komunave që kanë mbi 120.000 banorë, 120.000. Dhe kur ndodhë ndarja e projektit të emergjensës për një komunë, atër bëhet ndarja. Dhe personelit, dhe komplet personelit kalon prej listës pagave të nivellit sekundar, në nivellit primar në nivellin sekundar. Thonë, endajo nuk kanë ndodhë dhe duhet punojmë që të ndodhë. Në program kemi mbështetjen e vazhdueshme të specialistëve të fushës emergjente. Kemi një besoj që duhet ta ruajmë atë kuadrun, po duhet ta shtojmë në njëtën kohë. Duhet punojmë që të avancojmë këtë shërbim. Kur flasim për reformat, në disa fjalë mua më duhet me folë edhe për stafin. Kam shumë respekt madh për stafin në shëndetësi. Kam pas bashkëpunim jashtëzakonisht madh. Aty ka kuadru, ka njerëz shumë të interesuar. Kemi po ashtu punësimin e shumë mjekëve të rinj, cilat i përshëndes dhe i përgëzoj. Dhe asnjëri prej tyre të mos ndalet dhe mos mjaftohet me titullin e doktorit mjekësisë, po të vazhdoj të specializojmë mënyrë që komunën tonë të ngrisim në një pedestral pak më të lartë në fushën e shëndetësisë. Kuadrët mjekësore sociale, i thash disa fjalë, mirë po për kujdesja sociale do të jetë prioritet kyç. Kemi shumë organizata që ofrojnë shërbime sociale në komunën tonë. Nuk po du me i favorizu, po kemi shoqatën Areja, shoqatë e grave Areja, që në shumë e përkushtume në ofrimin e shërbime sociale. Jo rasisht e përmenda nga se kjo organizatë është e licencuar nga Ministria e Mirëqenies Sociale për ofrimin e shërbime sociale, i cili është parakusht për thithjen e donacioneve tuja edhe parakusht për hyrjen në zbatimin e projekteve në partneritet me Ministrinë dhe komunën. Në këtë drejtim është bërë shumë pak. Ata ofrojnë shërbime sociale për fëmijë me nevojat veçanta. Si pas regjistri që i kemi pas para 4 vite, i kemi dikurat 150 dhe 180, do të numri që të manë varion, nuk mund tjetë i sakt, fëmijë që kanë nevoj për ofrimin e shërbime sociale. Kjo duhet jetë breng i institucionet. Ne nuk duhet bëjmë projekte populiste, po duhet bëjmë projekte sociale. Komunat e kanë këtë mundësi. Unë e marë shembullin e komunës Suarek është që në shumë e përkushtuar në ofrimin e shërbimeve sociale. Organizatët me profil social janë top prioritet i asaj komunës cilën e përshëndesë. Ka qenë kështu në kohën kur ka qenë kryetarin nga LDK-ja, me sa më kujtohet, pasi aty kom qenë shumë i evolvume dhe kom njoftë atë drejtorin edhe kom marë shumë model që si duhet bëhet investimi në këtë fushë. Këtu e më shumë të mangët, besoj, edhe duhet të ndrojmë këtë realitet. Po ashtu mjedisin e kemi shumë keqë. Mi kam si prioritet që të shdalon nëse vetë vendosja kalon në pozitiv. Më thonë, këto unë që po flasë, këto dalin nga programi dhe e mund të balafaqohemi pas në disa viteve edhe mund të flasim vetëm për realizimet projekte. Mjedisin e kemi shumë keqë. E kemi një aset shumë të madhë komtar që kalon në teritorin e komunës tonë është Drini i Bardhë. Shtrati i Lumit Drini i Bardhë është për të ardhur keqë. Unë të njëtën ko, jam edhe antar i shuqatës e peshkatarve sportiv, e cila shuqatë për kujdesit në vazhdimësi për fondin e peshkut, për fondin e gjalesave që t'i ruaj, në më thonë, si aset, si pasuri natyrore në komunën tonë veçanti dhe në Kosovë. Njëjtë organizatë është pjesë e rjetit të organizatëve që dalin nga Federata e Kosovës peshkatarve sportiv. Ne premtojmë se do t'i qasemi kësaj pune, do t'i qasemi. Me gjithse kemi parasysh që është kompetenci Ministrisë Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor, prapë vinë shpreje aja autoriteti i kandidatit për kryetar që besoj që do t'jetë kryetar, dhe i cili ka marrë shumë premtim se do të rajtohet të shtrati i Lumit Drini i Bardhë, do të pastrohet dhe njëtën kohë do të vazhdojmë me ndërtimin e impianteve natyrore. Kur them natyrore, është një veçanti ndëruar që komuna jone ka një impiant që është ndërtu në zonën e fshatit Qiflak, skej Drini i Bardhë, për trajtimin e ujrave zezë a mënyrë plotësisht naturale. Unë vjenë mirë që prezentoj këtë projekt nga se këj projekt është realizu falë ish-ministri Tagani në atë kohë. Kom qenë dërmjetës dhe kryetari VABI e ka mirë pritë shumë, në më thënë këtë projekt, është projekt inovativ. Vetëm Slovenia në rajon i zhvillon impiante tila.
Thonë kemi të bëjmë me një impiant i cili ndërtohet në disa shtresat zhavorit, ngurve, pastaj rjetave, dhe në sipërfaqe mbjellet një lloj i fidanit, i cili të njëjtën kohë e zbukuron hapësirën, e pastron ajrin dhe e pamundson marrjen e zhavorit nga shtrati i lumit rinibar. Ne kemi planin e ndërtimit të impianteve, domethënë industriale, mirëpo ky ka më qenë fokusi kryesor. Ky projekt që është realizuar, është realizuar në partneritet me ambasadën e Norvegjisë dhe si kusht i masas për Kosovën. Tash ky është edhe informacion edhe brengë jona, me cilën nuk kemi marrë si shtet, është edhe trajtimi apo mbrojtja e lumejve. Më thonë, lumejt i kemi lënë mas dore, duhet i kthehemi. Duhet i kthehemi hapësirave gjelbruara, duhet i kthehemi mbrojtjes ambientit, duhet i kthehemi regullimi shtratit lumejve dhe mbrojtjes tyre në veçantë. Këto janë tri shtylla me cilën unë si asamblist konsideroj se do të mirem në mënyrën më të mirë të mundshme dhe e siguroj qytetarin se do të jem së i fuqishëm ashtu si kom qenë në 4 vite të cilin mandat e përmbylli. Në fakt, unë si bashkëqytetar mrekullohem kur dëgjoj projekte të tilla, të cilat mbi gjitha janë inovative dhe janë shumë të rëndësishme për një të themi cilësi të jetuarit. Mirë po, supozojmë e merrni besimin e bashkëqytetarëve dhe ju do të jeni ata që në mandatin e ardhshëm 4 vjeçar do përfaqësoni apo do qeverisni me Rauvecin. Sa do të jetë e mundur që gjithë këto projekte të realizohen 100% marrë parasysh që komunat në Kosovë po luftojnë me një fond të caktuar, do të thënë për realizimin e tyre kërkohen edhe lekët, sepse thatë 250 apo 300 mijë euro për projektin tek spitali, tek QKMF-ja. Ju që keni qenë sebeb që ato... Jese e pare, po, që është punë bi 900.000, do më thonë tërsi. Exakt, po, do më thonë, po du të aprej këtë pjesën e pareve, duen mjetë për me realizu një projekt, apo një plan program, apo një strategji platform. Sa do tjetë e vështirë në këtë aspekt dhe Mosvall do realizohen me participimin e qytetarve? Kuadrë shëndetësisë, unë konsideroj që shëndetësia komunale ka një projekt shumë stabil. Se ajo furnizohet për i grandit specifik për shëndetësi, është një grand i mbrojtun, ku komuna nuk ka drejt të merë, po vetëm ka obligim të shtoj atë grand. Dhe vit pas viti, peshojmë që po hynë në prioritetet qytetërore dhe ky buxhet po është në rritje sipër. Kur flasim për projektin shëndetësi, ato që i ceka, në më thonë zbatimi konceptit mjekësisë familjare dhe të tjera nuk kanë kosto financiare të madhe. Thonë aty duhet vetëm një përkushtimi i personelit, një riorganizim i strukturuar dhe gjithçka do të jetë e mundur. Kuadër të promovimit shëndetësor, po ashtu do të jemi shumë të fokusuar. Do të shënojmë data botërore të shëndetësisë për smundje maline, për smundje të... Sot është dita e tërbimit për ndryshe. E tërbimit për ndryshe, nuk kemi aktivitet dhe kjo është një diçka shumë e mangët. Kur ligji thot që komuna në radhë pare ka promovimi shëndetësor. Promovimi shëndetësor në kuptoj që një drejturi për shëndetësi e ka një staf të vogël. Mirë po unë atër kom përdorë dhe kom hynë bashkëpunim me shumë partner të jashtëm. Partner të jashtëm, kër e referohemi, kemi organizata që ofrojnë projekte tila. Komuna duhet të imbështes, të hynë partneritet dhe qytetari duhet të aketë informimin. Informimin për smundje tila. Kër e kemi një informim të hershëm, kërë kemi një rekomandim të hershëm, atër pasoja do t'ja shumë atë vogle. Më besoj që këtu mungon informimi, informimi është shumë i ullet. Kuadrë promovimi shëndetësor, po ashtu do t'jetë prioritet edhe stomatologjia. Kemi parasysh, unë realizova një projekt ullumtos në gjitha shkollat filore dhe të mesme me ekipin e stomatologve. Ka qenë projekti parë që është realizon komunën tonë dhe raportin shumë shqetsusë. Shëndeti oral, apo shëndeti dhëmbë në shkolla tona, të fëmijë tanë është në nivel shumë të ullë. Nga ky raport, kjo në shumë rëndësi edhe për publikun, është ndiku edhe hapja e shkollës profesionale, cila e din më la bazi drejtimi i shëndetësisë. Më thotë, ne duhet sa ma shumë punojmë, duhet të ullumtojmë, duhet të gjejmë gjendje. Realitetin e gjendjes, mënyrë që të ndryshojmë gjendje. Promovimi betës i diska shumë rëndësishme,
Vaksinimi i popullatës duhet të vazhdoj, jo vetëm për Covid, po duhet të vazhdoj për gjitha, dhe më thonë, ato kalendare që i kanë fëmijë. Nivellet e vaksinimit. Do të avancoj mënyrën e informimit të prindrit, sidomos do të kemi një linë të kontaktit për hershme, ku ata përveç ftesave do të thirën edhe në telefon, do t'i dërgojnë SMS-it. Ekipet mobile do t'jenë pak ma praktike. Kur del ekipi mobil në teren, nuk u cënë kthehet pa e kry punën, po duhet të vazhdoj të insistoj me telefon, të jetë sa ma dinamik që plani mujor i parapama, po i planuar nga institucionit duhet të realizohet tërsi. Të mërqenja sociale. Ky është problem, të më thonë, ligji për veqeverisë e lokale thot shërbimet sociale, në shërbime vetanake komunale. Tu neve po na bëhet me dije që komuna duhet të transformohet, do të thonë në agendën e saj që të ofrojë shërbime sociale ata qytetarë janë qytetarë komunës, ata janë taksapaguesit tonë. Ne duhet bëjmë pak më shumë, ose themi që s'po bëjmë fare. Ne kemi një qendër për punë sociale, një qendër shumë profesionale në këtë drejtim. Po ata janë zyrtarë komunal. Ata janë të lidhur me orarin e punës, disa prej tyre janë të lidhur me terren. Po ata mund të na shërbejnë dhe mund të na ndimojnë shumë që zhvillojnë projekte tila. Kuadrë komunës tonë, si standart, të i bazu në numërin e banorve, duhet kemi së paku tre familje strehuse, për rastit të dhunës në familje, për rastit të fëmive, pa për kujdesi momentale. E kështu me radhë, duhet i fuqizojmë ato familje, duhet i subvencionojmë si komunë, unë besoj që edhe kjo është i mundur dhe nuk ka një kostot buqetore. Kër folja për banimin social është një projekt i përfunduar. Unë nuk e shohë, unë nuk e di se si mund të ashtuin kohën pa e fut në funksion. Sa do që mund të jetë e ndishme, formimi i komisioneve, aty është një udhëzim administrativ prej Ministrisë e Mirqenje Sociale, se si duhet bëhet ndarja e këtyre baneseve sociale me një pojëntim. Në thonë, punëtorë social, punëtorë qendrës për punë sociali, kanë gjithë evidenca, vetëm duhet vullnet politikë. Kuadrët mjedisit, projektet mjedisit, shumë e vërtet që kanë kostu, unë i përmenda që lumejt, sidomos në zona për rreth lumejve, është në kuadrët kompetencës e Ministrisë Planifikimit Hapsinor. Mirë po nuk duhet të neglizhojmë faktin që komuna jonë, në thonë e ka segmentin matë malë të lumit drinit bardë, është teritori komunës të, tuk i fillu, në thonë prej fshatrave, naltë, kamovike, alartë, dhe në krushet matë, është komplet zona e komunës të. Dhe një komunë duhet të planifikoj zonën e vetë, dhe duhet të avokoj dhe të kërkoj në Ministrinë e Mirqenje Sociale për një trajtim dhe tretman dhe të ndaj buqet. Edhe ti përmbush kriteret e marveshës për stabilizim asëcim, nëse që jemi shumë vonë dhe duhet kjetë vetë inisiativ, tu i fillu prej komuna. Pa, kemi mbëri tërkështu krejtë në fundë, në njofto me numrin rëndor dhe me atë, hajtë të themi, bindjen, pse pikrisht juve duhet ju votojmë dhe jo kandidatët e tjerë nga levizjeve vendosje. Qfar keni ju që të tjerët nuk ka? Unë besoj që se cili kandidatëve të vendosjes e ka adretimin e vetë ko mund të kontribuoj, unë jo rasishtu fokusova në tri fusha, edhe të tjerë i kanë fushët e vetë, unë iftoj që në ratë parti votojnë edhe ata. Po dhe natërështë më votojnë edhe muat që jam me numërin rëndorë nëmër 7. E kam pas një mysafyr, Munib, edhe më ka bërë përshtypje deklarata e ti, edhe thot, nëse unë, po mundohem ta të citoj, nëse unë nuk do jem në gjendje me e përmbush gjithë këtë, hajtë e themi platforma, po gjithë këtë projekt, atër jam në gjendje të balafaqohem para bashkë qytetarve, edhe që kur mos të mere më me politikë. Vlenë e njëjtë gjë edhe për ju konkretisht dhe personalisht, po edhe për gjithë spektrin e levizis dhe vendosje? Ambicia jo në kuadrët programit është shumë e kjartë, ne të të punoj maksimalisht që të zbatojmë tërsi. Është një piesë, kuptohemi, edhe i cilësova si projektet të cilat duhet i krye komuna, duhet i krye kandidati për asamble. Duhet të ngri zërin kuadrë kuvendit komunal. Kuadrë kësaj, nëse dështoj diku, jabë dërheqe dhe të rinqim nga politika. Po edhe nëse nuk kërkojnë nga institucionet qëndrore, ta si pjesë e qeverisë komunalit,
rase lëvizja vetëvendosi, për cilën besoj që ka ardhë koha për një ndryshim të nevojshëm në komunën tonë. Ka ardhë koha që kjo rini e shkulluar, kjo rini e shëndoshtje të barë si institucioneve dhe përgjësive shtetërore, atër besoj që gjithka do të jetë shumë më e lehtë. Dhe ne do të kërkojmë, unë do të jem për atyre që edhe brenda grupit, jo vetëm në raport me oponentët politikë, po edhe brenda grupit, do të jem për atyre që ne do të kërkojmë vazhdimësi dhe në nuk do të ecim dorë asnjëherë, e qytetari do të kuptoj deri sa këto nuk realizohen. Tash është në dorën e ministrisë, unë po flasë për projekte, për impiante natyrore, sidomos për ato që fola aty ku janë fokusu, ka se kom qenë involvuar në atë projekt, ne do të kërkojmë edhe do të paraqesim si nevoj mediate që vazhdojmë për dy arsye. Më thonë e para pastrimi i ujrave ceza, rujtjen e ujt drinit barë nga burimi dhe në fund të komunës tonë, dhe dyta për mbrojtjen e ambientit, për pjullëzimin e ambientit. Kemi shumë fusha të përshtatshme publike cilat janë lënë si djerin. Besoj që duhet ta kenë drejtmanin e nevojshëm dhe do ta kenë në mandatin tonë. Unë duke uruar shëndet dhe duke shpresuar që ta merë një besimin po se po të bashkëqytetarve, po edhe t'i dil një zotë kësaj pjesë, sepse unë jam një nga ata dëshmitar patkecisht, unë frekuentoj ecjen, shumë shpesh andej nga Zatriqi, pamje që e kam parë ka qenë etmeshme, mirë po nuk mund të akuzoj qeverin Latifi, apo qeverin Kurti, apo, sepse unë e kam bërë, nëse jo unë, dikush nga ne e kam bërë, ato shisha, ato plastika, ato bërlogje, por kjo ishte koha munip knaci që të patë në program, duke shpresuar dhe duke të të mbajtur për fjallet që nesër pas nesër kur ju të jeni pjesë e asambles, sërish të flasim dhe të shohim për atë ndryshim shumë të nevojshëm të komunës Rauvec. Faleminderit, në ratë parë ju faleminderit për këtë mundësi, se kjo shihet si një mundësi e mirë për se cilin kandidatë edhe inkurajoj edhe kandidatë tjerë që dalin para publikut, dalin para votusve, para atyre që kërkojnë votë, dhe që palosin ato se me cilat brengat do të miren. Faleminderit. Faleminderit shumë, kënaqësi që të patë në emision, në emër të ekipës së Gjurmët, në emër të Radio Televizionit Alpse, ju përshëndes, ju falenderoj për vëmendjen tuaj, ne do të takohemi në një tjetër takim tonin me një tjetër të ftuar. Mirëmbrëmje.